Thank you. Bijën e shoh si lojtare shumë të fort, e di që ka potencial ekstrem, edhe më pëlqen shumë muhabeti me ta. Edhe pse s'kuptumi, unë e marrë ku 5-6 orë mas shumë të me fol me ta. Nashta pak e kemi këtë lojën që prapë se prapë në fund shku në flemë bashkë. Edhe i zgjedhëm në moment fundit, do të thonë para se me fit, i zgjedhëm problemet tona. Quhemi në mëngjes edhe u kry. Ndërkohë që Bia ka parë dy tre element tek ty, sidomos tek sytë e tu, që është e sigurt që ti e pëlqen atë. I kum kallëzu edhe publikisht që për me dita parë kemi pas një flirt, okay? Vetëm konversata, qa flirt? Qa flirt? Flirt për ti, për mu konversata normal. Po, anë edhe ka dalë, prejtë që ka dalë, unë ka dalë, po ti ka dalë, jo unë. Ti e shpejt, unë e wait. Nuk më intereson fare. Është problema jote, nuk ishte responsabiliteti ime. Ti ti është 10 ani ma i madh se unë, nuk është responsabilitet ime ti është ka dalë, ka dalë. Ose ndagal, ndagal, avash, avash. Nuk e di, nuk më intereson. Unë e budali që? Jo, ti nuk je budal, ti është. E, dhreqe, dhreqe. Këna. Sa të lezetshëm që jeni? Mo, a? Jeni shumë të lezetshëm. Jo, edhe unë e arti. Si qira në mes. Edi. Po, Erida. Ti si e sheh këtë qasjen apo raportin e Bias me ty edhe me Tonin? Qerdhe. Si? Qerdhe. Qerdhe. Po pse? Pse na analizo pak, pse qerdhe? Po qerdhe tash. Toni ja ka bu me dije që s'moj ka afërmitet me të, se shka ku arsyeve të veta që i ka. Kënej me mu përvon me bu Tonin xheloz, po unë ja kuptoj forit kësaj krejt që ka dhe me bu, të luj, unë e luj me të, luj me këto, na lujmë bashkë, ka me bu. Unë kom provoj në këto farë lojra të flanzave, për ndryshe. Si qënë kemi në këtë pjesë, gjithë krahasime, gjithë krahasime qënë kemi. Pra ti, Edi, mendon që Bia ka pëlqim ndaj Tonit përderisa do ta bëjë xheloz nëpërmjet teje. Ndërsa Toni jo ndaj Bias. Po, si me thonë. Bia, tash sipas gjesteve që i bën Bia, fizikisht që i shohim na këtu në shtëpi, besoj që ka pëlqim, po tash mos harroni se jena me një lojë që secili ja ka, secili me secilin jena konkurrent edhe provojmë me bo gjithçka për me eliminu njëni tjetrin. Mirë, t'i pyesim pak edhe opinionistët tona ç'mendojnë, të pyesim pak edhe juve se ç'mendoni për këtë situatë. Po, Bi, Bia. Me thuaj. T'rujt Zoti. T'rujt Zoti dhe mirë pafsha. Ju rujt Zoti, ju rujt Zoti. Gjitha. Je bërë shumë e lezetshme sot me këtë kurorën kokë. Faleminderit. Po, jam shumë lumtur. Nëse do më lejoje të t'jepja një këshillë, do të thoja që lëre Tonin të bëjë më shumë pas teje. Boll bëre ti pas atij. Ah, është... Tani është too late.